Përshëndetje. Gjulzim e temi e përfaqësoj Levizjen vetëvendosje. Jëm kandidati për kryetar të komunës së Leposaviçit. A ke ndonjë thirrje për banorët? Për banorët, del një zgjedhje sa më shumë. Mos tupet as kot. Në rast se i fitoni zgjedhjet, a do të ndiheni të rrezikuar për shkuar në zyrën e kryetarit? Ma mërmenje që do dalim edhe sërbet. E do të qeverisim në zbashku. Me ata sërbë bëzim shumë. Po të rëziku më gjenë mundur? Jo, jo. Na jetojmë që me shekuj këtu, vendin të unë jene. Një posavi që në qyteti jonë. Sërbë duhet me nëmri muhe tash. Fënde.